jam bë pak si ari, erdha mu qefe, mu rrute, ju një vjetë. Dhe, po më duket vetja, më kanë ka pak të emocionet, qënë se sot fillon bigu, dhe më duket si ditë primit. Unë më vjen keq që ato banorë që do futen sonte nuk do shohin të video, sepse normalisht si pas regulores ja kanë heqë telefonat. Dhe më vjen keq që nuk e shohin, sepse do dosha shumë që dhe t'i ororja se cilin prej ty në një nga një në këtë rrugëtim që është shumë i vështirë. Urej, t'ju shkojnë sa më mirë edhe shijojeni. Shijojeni sepse është diçka që ju vjen një herë në jetë, pavarësisht se na kush e provon edhe 2-3 herë, po pa rëndësi ka ajo. Por shijojeni dhe sukseset gjithve, gjithë konkurrentave edhe legionit, gjithë sukseset, ju shkoftë marë.